Përshëndetje zonja dhe zotrinj, po fillojmë lajme të orës për sëmbëdhjet. Në gjarit e fundit në verit e Kosovës të cilat shkaktuan dhunda e ushtarve të këforit kanë gjallu reagime në ndërkomtarit të cilat me stjerash u është kërkuar institucioneve të shtetit, largimin e pranisë njësive speciale policore nga objektet komunale dhe kriimin e kushteve për zgjedit të reja në katër komunat veriore. Ndaj këtyre kërkesave është përgjigjur Kryeministri Ministri Vendit Albin Kurti në një intervist për Radion Britanike BBC. A i tha se dhuna duhet të ndalet dhe se kriminelet sërb të largohen paras të reduktohet prania policore në veri. Zhvillimet e javëve të fundit në veriun e Kosovës kanë gjallu reagime ndërkomtare të cilat me stjerash u kërkojnë institucioneve largimin e pranisë njësive speciale policore nga objektet komunale dhe kriimin e kushteve për zgjedi të reja në katër komunat veriore. Ndaj këtyre kërkesave, është përgjigjur Kryeministri Vendit Albin Kurti në një intervist për radion Britanike BBC. Me stjera është Kurti thekson se para së të reduktohet prania policore në veri, duhet të iqen grupet e dhunshme të cilat si pas ti janë të dirigjuara nga Beogradi. Në këto tri komuna, le vetë, zubim Potok dhe zveçan, i kemi tri ndërtesa komunale që janë publike dhe zyrtare dhe nëse jo kretarët, kush do të duhet të ishte në to? Nëse këto ndërtesa nuk janë për kretarët, në shërbim të kujt do të duhet të ishen? kryetarët janë në zyrat e tyre dhe kështu duhet të jetë. Ato ndërtesa janë asete të Republikës e Kosovës, atje ka struktura paralelit të Sërbis për ato struktura ilegale të dirigjuar nga Beogradi, të cilat duan të destabilizojnë vendin ton me idejnë e Beogradit për kryimin e botës sërbe ku etnonacionalizmi territorial është doktrina kryesore. Ne e kundrështojmë këtë sepse duam një Republikë demokratike, Në këto ndërtesa, ne mund të reduktojmë pranim policore për së pari grupet e dhënshme të cilat sulmuan policin ton, këforin dhe gazetarët duhet të këtheja në Sërbi ose të shkojnë në burg. Për më tepër në këtë intervjis, Krye Ministri Kurti e ka quaj të rautokrat presidentin sërb Aleksandr Vucic, i cili si pas nuk i lejon sërbet e Kosovës të kenë më shumë se një parti, Andaj në këtë drejtim, kur t'i thotë se nuk bën kompromis me Republikën Demokratike të Kosovës dhe së është i gatshëm të dëgjoj propozimet për zgjedje për pasit e vendoset sundimi i ligjit. Në nëntor të vitit të kaluar, katër kryetarët e komunave të veriut në mënyrë të përbashkët dhe andorheqje, vetëm për ta bërë sistemin ton jo funksional, për edhe 500 polis dhe andorheqje gjithashtu, për polisët janë zëvencuar, Unë e pranoj se kemi legitimitet të dobet për kryetarët e votuar për shkak të pjesmarje se ullet, por të tjerët nuk kanë fare legitimitet në Republikën e Kosovës fuqia rjedhë vetëm për mes zxedjeve, jam i gatshëm të dërgoj propozimet për zxedje të reja pasi të vendosim sundimin e ligjit. Teksa është pjëtru për qëndrimet e partnerve ndërkomtarët e Kosovës dhe shgënimin e tyre me zhvillimet në veri, Kurti thot se partneriteti ndërkomtar me Shëban, BN dhe Britanin e Madhe është i pa diskutuoshëm, por si pas ti, qeveria Kosovës nuk dorzon Republikën tek milicia fashiste e cila në bështetën nga autokratin në Beograd, i cili shte pjese propagandës së Milošoviqit. Edhe i dërguar i Amerikan për Balkanin përëndimor Gabriel Escobar në një intervist për BBC-në tha se përshkazimi tensioneve në veri të Kosovës ka qeni shmangshëm. Ky përshkazim ka qenë pjesërisht rezultati mos ga dishmëri së pales Kosovare që ta dëgjoj komunitetin dërkomtar. Ajo i ka provokuar tensionet në mënyrë të panevojshme duke insistuar në shfrydzimin e objekteve komunale, ka thënë diplomati Amerikan. Si pas ti, për e faktorit ndërkomtar për të koordinuar me qeverin e Kosovës kanë hasur në rezistencë. Eskobar ka përseritur se duhet të thyje cikli i dhunës dhe se të dyja palet, si Kosova, ashtu dhe Serbia, kam përgjërsi për të vepruar në atë drejtim. I pjetur se shfar kërkon aktualisht shëbaja nga kurti, i dërguar i Amerikanë tha se kryeministrit e Kosovës janë dhenë shumë porosi. Ne kemi porositur atë që ti tërheq kryetaret nga ndërtesat komunale, që ti largojë zyrtarët policor nga ndërtesat dhe që më pas me urgjens të nisin diskutimet për formim të asociacionit të komunave me shumit sërbe. Eskobar, bashkë me të dërguarin Evropian për Balkanin përëndimor Miroslav Lajçak, nesër dhe pas nesër do të qëndrojnë në Kosovë dhe Sërbit. Ede komandanti këforit, General Major Angelo Michele Rusticia, kanë folhur për zhvillimet e fundit në veri. Si pas ti, situate e fundit është rezultati njësër krizash që janë grumbulluar me kalimin e kohës. Për gazeten italiane Corriere della Sera, a i thase misioni Natos nuk mund dhe nuk duhet të konsideruat ombrellën në të cilën gjendët strehim pas veprimeve të një anshme që shqetsojnë e ekulibra shumë të pasigurët të mos pretendojmë se kjo është një situatë normale. Këto vendime, merem pa koordinim para prak me ne dhe me palet për përfshira, nuk është hera e parë që pëndodhë, është metodë që sigurisht nuk është e favorshme për besimin reciprok. Pasojat e dëmshme të këtilojve primi duhet të vlerësohën gjithmonë, ka thënë komandanti këforit rustiqja. Të kësa vazhdojnë thirjet për shtensionim të situatës, veri u Kosovës të djelen ishte i qetë. Ekipi RTK-s gjatë gjithë ditës ka qëndrua në tri komunat e Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavic për të parë se si është gjendja në këto komuna. Për më shumë informacione, ne do të lidhemi me gazetaren tona tje Edina Vdiu e cila nësjelë hosit. Përshëndetje Dina. Po, për shëndetje për ju në studio dhe për gjithë shikuesit e televizionit publik. Si që thate dhe ju, ne aktualisht ndodhemi këtu në komunën e Zubim Potokut, ku sot sërbët lokale nuk janë mbledhur për të protestuar dhe rjedhimesh situata këtu është krejtësisht e qetë. Këtu pranë objektit të komunës po qëndrojnë pjestar të policis së so Kosovës, të cilja të po kujdesen për rend e qëtësi në këtë komunë. Ndërka që për balë tyre gjendën edhe forcat pashiruaj se të këforit. E, ekipi i RTK-s në përbërje nga gjiruesi Iler Uka dhe ingjenjeri Mentor Vinarci, e, kemi qëndruar edhe në dy komunat e tjera veriore gjaditës, ku edhe atje situata sot ka qenë e qetë. E, në komunën e Zveçanit një numër i vogël i qytetarve serbë sot janë mbledhur, e, aty, por e, me gjitha të gjithë shka ka qenë e qetë, në tërka që numër pak më i madhë i qytetarve jam parë pranë objekte të komunës në Ljoposavec, me gjitha të edhe në këtë komunë, gjithë shka ka qenë e qedë dhe në të trija komunat forësat të pashruajtës të këforit kanë qenë atje duke e monitoruar situatën. Edina, falemderit për gjitha këto informacione. Në anën tjetër në shërbim të siguris, Ministria e Mbrojtjes e Turqis ka njëftuar se po planifikon të siel trupa shtes në Kosovë gjatë ditës e sotme dhe të nesërme. Kjo si pas njëftimit vjen si përgjigjen dhe i kërkesës e NATO-s për t'ju bashkuar forcës pashruajt se të aleancës këfor pas trazirave në veri të vendit. Për më tepër në njoftimin e Ministrisë Turke u bëdhë thirje paleve për përmbajtje dhe për zgjidhjen për mes dialogu të nxarjeve të fundit të veriut e Kosovës. Si pas tyre, tensionet dëmtojnë sigurin dhe stabilitetin rajonal. Kur jemi të Turqia, presidentja e vendit Vjos Osmani ka marrë pjesë në ceremonin e inaugurimit të presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdoğan. Djenë në Ankara në ceremoninë në inauguruese e përgzuan presidentin Erdoğan për rizgjedhjen duke shprehur për kushtimin e plotë të Republikës e Kosovës për të vazhduar bashkëpunimin dërmjet dy shteteve tona ka shkruar Osmani. Ajo shtoj se gjatë ceremonis me lider të tjerë e miqë të Kosovës ka bashkëbiseduar për e bashkëpunimit në këtë ko përcaktuese për sigurin e përbashkët. Shkojmë tani në Ferizaj, atje ku një ndër qendrat familjare të këti qyteti, pritës së shpeti të rënohot duke qenë se është para parë ndërtimi një qendrë të re të mjekësis familjare. Diri atëherë, qytetarit janë ozuar që shërbimet të krye në qendrat të tjera më të afrta. Qytetarët e pjesës lindore të Ferizajt nuk të të kenë mundësi të marrin shërbime mjekësore në qendrën e mjekësis familjare nëmër 2, nga se si objekti pritë të rënot dhe të ndërtot një objekti ri. Kështu ka bërë të ditur, drejtori i shëndëtsis në Ferizaj. Në në veç kemi arritur bashkëpunimin me organizatën Katar, për ndërtimin e objektit të qendës mjekësisë familjare nr. 2 në një vlerë prej 1.7 milion euro, është një objekt i ri, objekt trekaç i cili do të plotëson kushtet edhe për nga ndërtimi, po edhe për nga aparatura për stafin shëndetësor. Njëtën kohë qytetari Ferizajës do të ketë qasje më të lehtë, edhe më të mirë, edhe do ket të ketë aspekt kualitativ të kontrollave të tyre. Në që këmë fërë në Feriza, i thanë se stafi është sistemuar kurse qytetarët mund t'i marrin shërbimet në dy qendrat e tjera. Nga rruga Regje dhe dhe i rruga Vlezit Gëvala, do të marrin shërbimin në qendrë e miksis familjare në mërne. Ndërsa qytetarët të cilët banojnë, dhe tonë, nga rruga Regje dhe në pjesën juk lindore, do të marrin shërbimit mjekësore në qendrë e miksis familjare në mërkatorë, Banor të kësaj u shprehën se në fillim do të kenë vështirësi, por që shpresojnë që objekti i ri të jetë me standarde më të mira dhe të përshtatet për kryerjen e shërbimeve mjekësore. Inshallah bëhet më mirë e rregullohet e reja. Po unë nuk e kam të pos nevojë diçka për po, një gjest me me lidhën, po ku kanë shël e po shkruaj diku në dinë spital diku në për momentin kjo është Në vod, është të renovuat, ashtë të të bëjë rej. Për momentin e kim në mungan, po të të bëjët më mirë, shpesaj që për të mirën tonë është të bëjë. Projekti ndërtimit të qendrës të mjekësis familjare nëmër 2 do të zgjas 2 vite. Drejtori për gjithë shëmë i Radio Televizionit të Kosovës Shkumbina Medjejkaj ka uruar 10 vjetorin e punës dhe eksistencës kanalit në gjuën sërbe që funksionon në kuadrë të shërbimit publik të Kosovës. A i thasë se RTK2 përmbush me sukses atë që e përcakton jo vetëm ligji për RTK, por edhe standardet profesionale dhe se RTK2 e ka vendin e vetë në skener mediatike të Kosovës si dhe përfarson zërin e qytetarve sërbë. Pyëtër se si e vlerëson skener mediatike në Kosovë edhe Kryeministri Albinkurti thasë se beson se gazetare duan të miren dhe janë profesionist, por edhe se përpjekjet e përbashkëta mund të bëjnë më shumë dhe më mirë. Gjatë vizitës së djeshme në fshatin Muhoc në Ferizaj, a i ka uruar 10 djetëtorin e kanalit RTK2. Të të gjitha informacionet e përkatitura për, për këtë edicion, falemderi që në ndoqët qëtë mirë pafshë.